Partia Demokratike është rikthyer me të drejtë të plota në familjen e partive popullore europiane. Gjatë mbledhjes së krerëve të kësaj familje politike mori pjesë nën kryetari demokrat Oert Bylykbashi dhe deputeti Alban Avoshi, si zëvendës presidente grave në EPP. Gjatë fjalës së tij, Bylykbashi ka hedhur akuza ndaj qeverisë mbi mbajtjen në arrest shtëpie të liderit të opozitës Sali Berisha. Arrestimin përpara zgjedhjeve të kryetarit të Bashkisë së Himarës Fredi Beleri apo së fundmi në dënimin e deputetit demokrat Ervin Saliani. Në fjalën e tij, Bylykbashi vuri theksin tek synimi i Edi Ramës për mbajtjen e pushtetit me vota të blera nga paratë e korrupsionit, krimit të organizuar dhe presionit të pushtetit. Për këtë, ai është shprehur se Partia Demokratike po përballet me një situatë të rëndë politike, të cilat sipas tij vijnë nën sulmet e vazhdueshme të kryeministrit Edi Rama. Ne e kuptojmë se ndonjëherë është e vështirë të kuptosh dhe të besosh atë që po ndodh në Shqipëri. Propaganda dhe lobimi i paguar me miliona euro nga korrupsioni pikturoi një fasadë vezulluese, është shprehur ndër të tjera Bylykbashi, teksa ka bërë një rezume të situatës politike. Për këtë, ai kërkoi mbështetjen e partive si Motra, pjesë e kësaj familje politike europiane. Nga ana tjetër, në takim u nderua kujtimi dhe kontributi i ish deputetit të Partisë Demokratike, Gerti Bogdani.